krishti, më i miri, më i urti. Zemër bardhi, Musa Hoti, o Flori. Shtëpia jote të pret ty, të pret e madhja dashuri, më i ngrohti prindërori. Goja ëmbli, Musa Hoti, o Flori. Të presin shokët, të presin ty, t'ju vishi bukur si që ti, ma i miri, ma i urti. Goje mjalti, Musa Hoti, o Flori. Cigarja jote ndezuri, në heshtje di gjithë si qiri, diçka kërkon të thot për ty. Më i bukri, Musa Hoti, o Flori. Të pres dhe unë me lot në sy, ta pi mje kafe ku do ti, të ku mendoj më për troje tona. Zemër bardhi, Musa Hoti, o Flori. Të pres dhe unë me lot në sy, ta pi mje kafe ku do ti, të ku mendoj më për troje tona. Zemër bardhi, Musa Hoti, o Flori. Sa shumë më mungon dashuria jote, ngrohtësia jote, fjala jote, drejtësia jote. Oh, sa ju mungon viseve të tua, që aq shumë i doje ti, Musa Hoti. Faleminderit shumë, faleminderit zonja dhe zotri, mësate të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin tonë dhe t'juajin në Odeon, mirëmbrëma Naim. Mirëmbrëma Mihrije, mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma shqiptar, kudo që të jeni e nga do që të jeni. Në këtë mbrëmje në realitet pa kur po shkon ky spektakël, ky show, ky emision juaj i radhës, jemi afër ditës së pavarësisë së Republikës së Kosovës. Andaj gëzuar gjithë shqiptarëve kudo në botë ditën e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Urime dhe gëzuar. Një këngë e ndjeshme Mihrije, e realizuar nga një mjeshtër i madh, njëri nga korifejt e mëdhej të gjallë në muzikën shqiptare, Naim Gjoshi, që edhe tekstin edhe muzikën i shkroi vetë. Shumë e ndjeshme, unë e këndoj shpesh, e me thënë drejtën edhe gati më vinë lotët. E vërtet, një hero siç është Musa Hoti, një kryevepër nga Naim Gjoshi. E ne ecim tutje, do të kemi shumë çka të bukur, kryesisht do të jemi në frymën e asaj që përbën emocion për ditën e pavarësisë së Republikës së Kosovës. Do të kemi mysafir të veçantë, do të kemi humore, këngë, shumë çka të bukur. Jemi bashkë në një skenografi, me një background fantastik, që është flamuri i Kosovës, është vetë Kosova, është Odeon Show, një qytet i bukur kështu në prapavi, dhe jemi krejt në frymën e festës, jemi në këtë skenografi tër glamur që është dorë vendore. Dhe apropo kësaj le t'i falenderojmë nga zemra gjithmonë sponsorët tanë, ata që janë suporti ynë i fuqishëm me mbështetja jonë e mirë. Mirje, po shkojmë tutje me programin pa humbur kohë. Pa humbur kohë do t'i ftojmë në skenë Dadën Hyr dhe Kulja. Dada Hyr dhe Kulja! Ej, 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 një mama Urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për ty Viki. që ju kam 120 bashkë me ne. Bashkë me juve. E ka kap Teuta një akord. Se ku e gjeti? Ecim tutje. Qa ka bo vaki? A, qa ka bo vaki, qa ka bo? Veç ulu thuj një vend që aty. Ulu në vend tonë. Edhe në gë. Na në vend tonë edhe veç në gë na që kena me kallzue. Që mas pari po thojna urime përjetorin e pavarësisë të gjithë shqiptarëve të gjithë. E tash t'ju kallzoj bre. Ha, mole. Dole me Kullën me pi kafe. Kur ulem e po pina kafe, tu pi kafe, i kqyrshin gjinjën aty ka u shëtitshin, ka u endshin. Thash, oj Kule, u plakëm e hajt. Ah. Shile mëri gojet, po çfarë plakni, ara kur thahet, hahet. Mëri, po na jena njerëz nuk jena fruta, femna. Of, of, hajt a din më ma kallzu pra dallimin mes femnës edhe kumllës? Kua? Kua? Kumlla mas pari lind, masanej e shkun. Po. A femnën mas pari dush me shkun rrrr, masanej me lind. Ah, zot, ah, zot. Një me deshta me të kallzu diçka. Ky burri jem u konë Turqi me vlla të vetin. Ua, një bëllë mirë. Po nja 4-5 dit kanë janë shëtit, janë tarahiq atje dhe u kthyn. Kur po kthehet, Kish ble dhurata krejtve. A djalit vogël një asi Nintendo, atij tjetrit të madhit do sene, çikës qashtu, kunatës, kunatit tjetër të madhit, krejtve ren, unë veç pe kqyri, qështu seri e kqyrsha. Veç kur ma ka bo ti, në sub, Ue. Ah, ma thej. E shkova më në sub, po hi. Kur po hena i tha, më shile tha derën, shile, mm, trak derën. Lëshoj perdet, A, va, va. unë e krup perdet, ke tu ndalë zemra pej venit, u kalla. Po e tha qëtu, po afëro në, në si nuk se, në kështu, tak, tak, është më ka Që çfarë sahati me bateria ta kom ble. A po i ke dritë? Mori, e po është një ditë burrin tonë 7 saba, Po, i shdali kish ble një bukë. Ha, po. Thash, a është e butë? Po. Tha pa i ti shkon fort s'kisha dal me ble bukën unë hiq. Është interesant. Shumë është interesant kjo punë. Puna e tij na kanë fjalën. A puna e tij, po, veç kësi, a je ti që thojshe je plak diçka, me po, të vjetër. Po, që ta kesh tu të kallzu une. Puna e tij është interesant se sherri i tina, unë po thom që jam plak. Pse? Që këqyre për shembull mosha jeme, aktuale. Po. Psikikisht 15 vjet. Me kondicion 85-90. Shpina 70 vjet. Shikimi 80 vjet. Financiarisht 10 vjet. Mirë mos. A mu po këtë burri jem. Ka me dënu. Ka me dënu. E të ngojën e në së vërrë. Dhe deshna e qëtërë të e prit. Po, a more dhe pëz. Aha, a di qysh është seksi, unë Po. Dhe me, kur po henaj, unë e pe kqyri, tha, u kry, u kry. Unë e pe kqyri. Ta kom nalë tha internetin. A na këna ra, po fle, me flejt natën, edhe po më thot, a zemër, zemër, o na, a po flen, thash ju, ktheu, ktha ka hune, ktheu, tash nuk du se ki hongër kip. Ktheu, po të them se ti ki hongër pasul. Se po marrë. Pse a pja lëshon simfoninë e Beethovenit? A bu ky jemi. Fap durt rreth belit. E po të më lepit për muri ka dale, trak. E të mi qënë edhe durt shtone. Ah. Thash, ça po, paska ndodhë? Po. A din? Kështu edhe po afrohet, lehtësisht ka une, edhe po më pëshpëritë në vesh. A i ki 50 euro dhe me të parin? E zë më shumë. E, ne, janë, është interesant, janë çuditshëm këta burra. Janë shumë çuditshëm. Nuk i shohin danet në fiok të parë që aty qelë e la fiok, nuk i shohin. E shohin një grithë miniaturë të vocër, në kerr atje prej dritares të banesës në katin e katërt 100 metra largësi. Jo po, mirë e ki. Po, a din qysh, me femna, puna po. femna, është pak problem, se nuk din me nxjerr kerrin prej parkingit. Po. Ama, me ta nxjerr shpirtin, eksperta janë. Po këqyre gratë tona për ça më lodhën këto? Jo po. Me no për shpi, me no për burrë, me no për fmi, me no për tanat. Mos din, a besoj që shumë lodhën gratë tona. Bile, bile, ma shumë lodhëm Tu menu çka me bo bukë se tu e pregadit bukën. Se besova unë bukën. Po? Po unë që me hongër burri jem. Oj zemër, tha, a din tha ti tjetër sen me zi përpos makaronave? Po. Thash po more qysh jo, di. Tha çka ashtu, thash shpageta. Pak ma të holla. Në interesant. Këqyre, Gratë, gratë, na gratë jena si librat. Na gjykojnë prej kornizave. Ka prej atyne që edhe shfleton. Jo, po. Ka edhe prej atyne që i lexon dy, tri faqe. Ama rrallë, shumë, shumë rrallë o naj një që na kupton. Qata unë e thënë. Ka shumë kom. E po të cena me kongën e shoqes teme, Mihrije Brahës. Ma ka dal, ka dal. Ma ka dal, ka, ka dal. O të shpirti jem, e tash ma ka dal.